Për mimozan duhen nga Shqipëria, feja dhe komësia nuk kanë qenë të rëndësishme kur për bashkëkohëtar të saj të jetës e zgjodhi një Maqedon që jeton në fshatin Kosovë të Maqedonisë. Për te, vendimtare ka qenë fakti që tek e zgjedhur e saj ka parë një njeri të mirë me zemër të madhe, por ajo rëfen për ardhjën e saj në këtë fshat të varfër malor. Për një kohë të shkurtër, ajo ka mësuar gjuhën maqedonase dhe është përshtatur ndaj mënyrës së këtueshme të të jetuarit. Mu e sot ato më martu për Maqedoni. Jo e thaf jo, zdo më martu për Maqedoni, kam Shqipni, thaf Shqipni e mami e ma lule. Thot, po thot sa mirë sot në Maqedoni, janë njërzit e mirë. E në erdhëm, këto, kështë me pok, këto malë kanë malë lisa, halëgji, asisen, burë jem asisen se kështë. Vetëm në shëtë shpi, kështë didho ma shpi, nuk e kështë të limet, shtë e fakë jam li vjeton, këri. E në halëgji, mëllëj, mëllë zëti Cocën, Irenen, mëllë zëti Kristinën prapë, mëllë zëti Brankon, e në kam 3.000. Asi herë se kam menosë, vjen që ka që halëgji, jeta ka që veshtirë. Po Shqipëra, foti, foti. Bashkëshorti sa jeshtë bujkë. Në munges të nuseve nga Maqedonia, shumica e fshatit kanë zgjidhur fatin e jetës duke u martuar me gra nga Shqipëria. Para 8 viteve, vendosi përfundimisht të martohet me një nuse nga Shqipëria. Ideja për këtë erdhi kur para ti një shok i vetë mori nuse nga po i njëjti shtet. Jam i kënaqur me jetën që bëjmë me këtë nuse nga Shqipëria. Ato janë të sjellshme, punëtore dhe dinë të respektojnë bashkëshortët. Edhe kjo vajtë 19 vjeçari, 3 vite më parë erdhi nga Shqipëria dhe u martua në këtë fshat që mezi është në këmbë nga varfëria. Njën i emri në Kosovë, keni menuqin Kosovë, atje o këmë atje? Atje, në Kosovë në Shqipëni. Edhe i një arëtë? Po. Së dhe i një mështua? Prënda. Në kemi një që edhe me pare i blejnë këto i bjenë, a? Po, po. Kjo ka ardhë me pare, unë për pare kam. 500 euro i kam arë. E tash, a menoni mu këty në era, keni menu mu këty në Shqipëni? Për qëfar të pëhemi? Një jetu atje? Jo, s'kina një atje. S'kemi një atje. Gjurë me ty lajmeve se këto nuse janë nga Shqipëria dhe për to, ndërmjetësuasit kanë marë para të majme, shkuam në fshatin Ungrej të Lezhës në Shqipëri, prej nga shumica e vajzave të martuara në Kosovë të Maqedonisë, kanë edhe prejardjen. Një fshat kodrinor malor, pa rrymë dhe kushte elementare për jetesë. Shtëpit e vjetra të kohës të regjimit të Enver Hoxhës. Banorët thonë se i kanë martuar vajzat e tyre në Maqedoni, por nuk dinë se për kënd. Ai shoqi, jo, mi fjalë, jo shqiptar, shqiptar do të jetë, se ai nuk fol në fakt shqip, fol në maqedonisht. Mi shqiptar do të jetë ato pjesë e Kosovës, Maqedoni, apo jo, nuk e di vetëm se ai nuk fol shqipe. Po nëllë pra që shto se vajzat është, ato trit, ato jenë të hikja o shtetit. Vajzat jesin këtu. Detyrimisht me mrapa jo ka për të martuhe. Mi si preferojnë ato maqedonësit, për shemull, vajzat shqiptare. Se plus që kanë marrë këtu, po kanë marrë në gjeti. Flasin Shqipëri. Preferimisht. Ato qërë që të bëhet, që të galuaj 10 vjetët së në gjelë madjale me marras vajzën dhe e mastanën. Letë qëtë vajzë ajo të flëni, o e emja. Letë qëtë në bësë se merë. Janë trem në Europë për lekë, kanë hopë, janë shërën të u. Ja, prejtë, ja, nuk ashtë mashtronë këtë thërën. Ato kanë kërku rrugën e jetës vajzat. Sikur kërkujmë, po nuk ashtë ashtë sikur ta kanë thënë, a sikur në është ti si për ta thëmën. E qërta e vërtet, a është se ato kanë shku mu martu me Maribor, mësë me në mrukë. Për jetimet e këtyre nuseve nga Shqipëria nuk i ndalin ato që të bëjnë martesat të tila edhe me Sërbë nga Beogradi. Jam shumë i kënaqur me këtë njeri, se ja kam personalisht, me thënë drejtën, jo se kam 3 vjet martes, edhe janë shumë, jam nëgo dobro. Llogaritet që në Maqedoninë në 10 vjetët e fundit janë martuar mbi 500 vajza nga Shqipëria me Maqedon, kurse në rajonin e Kralevës, Nishit e Beogradit, supozohet se janë martuar mbi 200 vajza nga Shqipëria.